Njeriu I dytë që shkeli në hën, Baz Aldrin, thotë se është koha të kalohet në një fazë më tej në eksplorimin e hapësirës. 40 vjet më parë, Aldrin ishte pjesë e ekipit të parë që vizitoi hënën. Sot në moshën 79 vjeçare, ai nderuan gjallërinë e një astronauti, duke kujtuar rivalitetin me superfuqive që çojnë në garën se kush do të shkelte I parë në hënë. Ish oficeri I Forcës Aerore Amerikane thotë se bashkëpunimi ndërkombëtar duhet të jetë sot tema e fluturimeve me njerëz nga toka. Korrespondenti I Zyrtë Amerikës Michael Sullivan bisedoi me zotin Aldrin në Los Angeles. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Ishte momenti që elektrizoi botën kur moduli hënor Eagle ul në detin e qetësisë më 20 korrik 1969. Neil Armstrong dhe Buzz Aldrin ishin njerëzit e parë që shkelnin mbi sipërfaqen e hënës. 10 astronautë të tjerë do të ndiqnin shembullin e tyre. Aldrin thotë se ishte rivaliteti me superfuqive, Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimin Sovjetik, që e bëri të mundët dërgimin e njerëzit në hënë. Por pas arritjes së këtij qëllimi, gara nuk mjaftonte për ta mbajtur gjallë programin. 6 ekipazhe të tjerë do të uleshin në hënë mes viteve 1969 dhe 1972. And I think those stories need to be Mendoj se këto histori duhet vazhdojnë të tregohen pa pushim, thot Buzz Aldrin. Agjencia Amerikane e Hapësirës NASA ju kthye më pas projekteve të tjera, duke përfshirë programin Shuttle dhe stacionin ndërkombëtar të hapësirës, ku marrin pjesë 16 vende, mes tyre Rusia, Japonia dhe 11 vende evropiane. Duke folur për temën e ndryshimit që presidenti Barack Obama përdori me sukses në fushatën për shtëpinë e bardhë, Aldrin thotë se një ndryshim që ai do të donte të shihte në vitet e ardhshëm është bashkëpunimi më I madh ndërkombëtar për eksplorimin e hapësirës. We, the United States, could help the international partners that we could bring into the space. Ne, Shtetet e Bashkuara, mund të ndihmojmë partnerët ndërkombëtar që mund të sjellim në stacionin e hapësirës, Kinën, Indin, Korenë e Jugut, Brazilin, duke filluar pak nga pak ta shikojmë hënën si një projekt ndërkombëtar. Përvoja amerikane mund të ndihmojë vendet e tjera të ulen në hënë dhe ne do të punojmë me ta, por jo të shpenzojmë burime dhe raketat tona të mëdha për të shkuar vetë në hënë, sepse ne tashmë e kemi bërë këtë. And our big rockets and spacecraft to go to the moon. We've done that. Në vitin 2003, presidenti George Bush shpalli plane për të dërguar përsëri astronautët në hënë deri në vitin 2020 dhe për ta përdorur hënën si bazë për fluturime drejt planetit Mars. Aldrin beson se Shtetet e Bashkuara duhet ta kthejnë vëmendjen fuqishëm drejt dërgimit të njerëzit në Mars. It's not being really overly optimistic. Nuk do ta quaj të tepruar të them se ne mund të arrijmë këtë në vitin 2031. Aldrin beson se vendet e ndryshme mund të konkurrojnë në zbulimin e teknologjive të reja të hapësirës, por ato duhet bashkojnë përpjekjet dhe burimet për sa I përket ndërmarrjes së misioneve të larta. Risku është mjaft I madh, thot ai, sepse ky objektiv do të kërkonte atë lloj roli udhëheqës që kanë treguar në të kaluarën eksploruesit e mëdhenj gjatë gjithë historisë. World leader that commits natyra historike e një udhëheqësi botëror që hyn rrugës realiste mbi 20 vjeçare për të marrë qeniet nga një planet si Toka dhe për të filluar ndërtimin e një vendbanimi të përhershëm dhe në rritje në një tjetër planet të sistemit tonë diellor. Historikisht për mendimin tim, ky njeri do të ishte më I madh se sa Jul Cezari, Aleksandri I Madh, Magellani, Kolombi apo Kennedy. Greater than Julius Caesar, Alexander the Great, Magellan, Columbus, Kennedy. Aldrin I ka hedhur të gjitha ulje ngritjet e jetës së tij në një libër të quajtur Magnificent Desolation, Shkretia Madhështore. Ka shkruar gjithashtu një libër për fëmijët me titull Look to the Stars, Shihni nga yjet, që synon të frymëzojë eksploruesit e së ardhmes.